Lokali I reperit Noizy në bregdet të qytetit të Durrësit, Zinës, është djegur sërish për herë të dytë brenda pak javësh. Tashmë policia e rrethit ka arritur të zbarë ngjarjen dhe bëhet me dije se flaka është vënë qëllimisht në Kushëriri I Noizit të Raldo Mosteqa. Lidhur me këtë, ka reaguar edhe vetë reperi përmes një postimi në Instagram. Ky është Raldo, rritur nga familja ime që në fëmijëri. Raldo bën një besimtar ekstremist dhe kishte besime të forta. Se lokalet duhet të shisnin alkohol dhe se muzika është haram. Prandaj vendosi që të bëja të akt terrorist. Gjithsesi jeta vazhdon dhe familja ime jemi të gjithë mirë. Uroj që Raldo të bëhet më mirë dhe të kuptoj gabimin. Unë s'mund ta urrej sepse jam rritur me të. Ja kam lënë në dorë Zotit dhe drejtësisë.